Përshëndetje miq, jemi në ambientet e stadiumit kombëtar. Nuk jam vetëm, jam me një lojtar të kombëtarës shqiptare, një ndër më protagonistët e këtij ekipi, me Odise Roshin. Përshëndetje Roshin. Kënaqësi që të kam këtu, edhe në këtë periudhë festash, ndrimish vitesh, pushime, kështu që mund të flasim qoftë për gjithë vitin kalendarik të ndin, në klub apo edhe në kombëtare, por gjithashtu edhe do të kthehemi pak në retrospektiv që tek fëmijëria jote. Do ta nis pikërisht këtu tek fëmijëria, tek momentet kur ndoshta ishte edhe piknisja jote në karrierë në futboll. Më thuaj pak si ka nisur dhe kush ka qenë ai që të ka evidentuar talentin tënd? Me thënë drejtën, unë kam nisur si çdo futbollist tjetër në rrugët e lagjes. Unë jam një djalë fjerak, e kam nisur futbollin në Fier, në lagjen time, me shokët e mi. Gjithmonë prindit nuk kanë dashur që unë vazhdoja futbollin, sepse... Ku të projektonin prindrit? Kanë dashur gjithmonë që të shikoja shkollën, kupton? Por unë gjithmonë ikja fshehurazi dhe lozja me shokët, ku ka qenë një shkollë, Murialdo në Fier, dhe ja fshehurazi dhe gjithmonë gjyshja më vindi më mirët e në orët e vona. Edhe kështu ka nisur futbolli, pasaj Kush ishte personi i parë që tha, Odi ka talent? Gjyshja. Ajo më ndiqte gjithë kohën. Gjyshja. Po, përsa e përket profesionistëve? Profesionistëve ka qenë një trajner Fier që unë akoma kam shumë respekt dhe gjithmonë komunikoj me të, është Roland Mehmeti. Edhe një trajner tjetër, Zhanov Tartari, që kanë qenë me moshat e ekipit të U13, U14 Fierit. Edhe pastaj kam kaluar me kombëtaren, U16, me moshat dhe kështu kanë nisur gjithmonë. Dhe sa vajta në ekip të parë. Më trego pak atë emocionin e parë kur u thirrë në ekipin e moshave në kombëtare. Si ka qenë për ty? Kemi qenë mos të ka bëjmë U17, ata 15 nuk më kujtohet mirë. Kam ndjerë një kënaqësi shumë të madhe kur më kanë ftuar që më kanë ardhur ftesa. Kemi lozur, mos të gaboj, në Turqi. Kemi pasur një grumbullim në Turqi, në Trabzon, në duke. Edhe ka qenë një kënaqësi shumë e madhe sa të filluan hapat e para të kombëtares për mua. Pastaj kalua tek Flamurtari, skuadra e fundit për ty në Shqipëri. Më trego pak edhe për këtë eksperiencë. Po, kam lozur 2 vjet në ekipin e Apollonis, si profesionist. Pastaj kam kaluar te Flamurtari, me mos të gaboj me trajner Mir Mushaj, ka qenë. Dhe aty ka filluar për mua hapat më të mëdha, sepse aty kam bërë një sezon shumë të mirë, ku pastaj që u transferova në kampionatin në Gjermani. Thuaj pak si ishte për ty telefonata nga një skuadër e madhe gjermane si Kölni, për një djalë që vinte nga Fieri dhe ishte tek Flamurtari. Tjesht kanë qenë dy menaxhera, Adriana Lie dhe Ervin Fakaj, që në fillim nuk më kanë treguar. Kanë thënë do ikim do bëjmë një provë në Maribor, Moskaboj, edhe unë nuk dije gjë. Atëherë në atë kohë nuk ka pasur të shumë komunikimi dhe telefonat. Edhe nuk mi mbyllni që unë mos të t'i tregoja njerëzve, kupton se thoshin në qofë se ti përfolesh për këtë muhabet, ajo mas edhe nuk bëhet. Edhe unë e di se të shkojnë në Maribor, por Adriani më mori ka qenë të sezoni fundit me Flamurtarin. Kemi pasur ndeshjen e fundit me Korçën. Nuk kam qenë atë ndeshje, se fola me presidentin Gjika në atë kohë, edhe e di se do vjen në Sloveni që të bëjë një provë, por ata më quan në Kelnë, edhe unë nuk e di, e thash ku po vemi, do provojmë këtu, thanë, edhe të shohim. Pastaj kam bërë një provë me Kelnin, mos e di, i dhem fare ku shkoja, të them të vërtetën. Dhe kam bërë 30 minuta provë, se kam pasur dhe një problem në kopë dhe nuk e vazhdoja do të më stërvitin. I më ka parë ato 30 minuta, edhe ka thënë që... Impakti i parë, cili ishte nga trenjeri e kërë? 30 minuta ka thënë, ka qenë se më kam bërë një provë shumë të mirë. Në ekipin e parë jam kam bërë provën pas 2 ditës, se 2 ditë jam stërvitur me një 21-shtat, sepse ata ishin në pushim. Kishin ndeshin e fundi dhe ishin në pushim. Pasaj bëra një provë 30-20 minuta se kisha këtë problemi, si që ata është në kopsh. Edhe kanë thënë direkt, ajte të flasim për kontratën. Pastaj më vonë vajtën folën këta, dini gjermanisht Adriani dhe Ervini, edhe më thanë që nuk bëhet, më thanë mua, që i thashmë, sepse më thanë mua, je pareqitur shumë mirë.
Aty nuk e besova kur tha do firmosin këtu. Nuk të them të vërtetën, ishte një emocion shumë i madh. Kalimi tek Këni ishte padyshim kthesa më e madhe në karrierën tënde. Megjithatë, jo gjithçka shkoi ashtu siç pritej tek Këni. Ndoshta nuk morët minutat që donit dhe jo, detyruat. Nuk e isha në një ligë shumë profesionale dhe nuk e kuptoja ku isha me të vërtetën se vjen nga një kampionat që gjërat ishin komplet ndryshe nga Bundesliga. Tu duat ndalem tek vështirësit që ke ndjerë vështirësit ka qenë superiore tek vështirësit kanë qenë kualiteti nuk diskutohet, është por ka qenë gjuha, ambientimi, vetëm, larg familjes. Unë gjithmonë jam mësuar me njerëzit e mi, me shokët, familjen time, kupton? Edhe aty isha vetëm dhe kjo ishte një minus shumë i madh për mua sa të ambientohesha me çdo gjë. Megjithatë, kalimi tek Frankfurti ishte një ogur i mirë për ty. Po, pastaj te Frankfurti kisha dhe ndihmën e madhe të shokut tim Edmond Kaplanit, që kam lozur 3 vjet me të. Kam kaluar një periudhë shumë të mirë me Edmondin dhe me ekipin e Frankfurtit, ku aty e kam mësuar edhe gjuhën më mirë, sepse kisha shumë shok që më mësonin më edhe kur bëja gabime më korrigjonin. Edhe aty fillova që u ambientova me në ligën gjermane. U afruat prapë shumë afër Shqipërisë, erdhët në Kroaci, si ndodhi ky kalim? Po, bëra 4 vjet që loza në Gjermani, thjesht doja të ndryshoja pak atë atmosferën. Erdha në Kroaci me prapë me shqiptar, se unë gjithmonë vete ku ka sulmusa me Bekimin. Edhe me Rijekën kemi pasur një ekip shumë të mirë. Kam pasur shumë probleme në Rijekë se kam qenë 3-4 herë i dëmtuar me gjurin, me tërheqjet, edhe kjo më ka lënë shumë bazdore. Por edhe në Rijekë nuk është se kam kaluar një periudhë shumë keqe, do të thoja. Pavarësisht se gjithmonë futbolli ka dëmtimet. Kemi pasur një ekip shumë mirë dhe thosha, ishim për kampion, por dolëm në vend të dytë. Thjesht kam ndetur një vit, pastaj jam transferuar në Rusi. Në Rusi. Tani vazhdon të jesh në Rusi, në mërkatën e verës firmose edhe për 3 vitet e tjera kontratën, kështu që dua të di pak edhe për stilin e jetesës në vëndin ku jeton, jeton në Çeçeni dhe kam gjuar që në Grozni dominon kultura muslimane, pra feja muslimane, kështu që dua të më tregosh pak sa e vështirë është fillimisht për një djalë të ri që i pëlqen shumë festat, se unë e di që ti je njëri që të pëlqen jeta e natës, që ndrosh në një vend tillë ku nuk ka as jetë natës. Në Grozni ka një gjë shumë të mirë, edhe unë kur kam vajtur që e kam parë qytetin për herë të parë, kam se nga foto dukeshin që ishin të bukur, duke si në Dubai, sepse janë vetëm kështu vërtesa të mëdha. Kam shkuar aty edhe kur më kanë treguar që nuk ka dalë, nuk ka kështu shumë. E kupton se gjithmonë vendet muslimane, unë jam vetë muslimane radhë parë, nuk ka shumë dalë, janë të kufizuar a çdo gjë, por për mua është shumë e mirë sepse koncentrohem më shumë për futbollin dhe kjo është një plus shumë i mirë për mua. Sepse në ligën ruse ke pushime sa duash, siç është dhjetori që ke një muaj pushime ose kur mbaron sezoni në maj ke prapë 4 javë dhe më mjaftojnë. Në Grozni pësuat edhe një dëmtim së fundmi, apo jo, në gusht të vitit 2018, dëmtimi ndosha më i rëndë për ju, që ju mori edhe shumë kohë për të rikuperuar. Fokusohemi pak te ky moment, si e kalove? Ka qenë, mos të gaboj, gushti 2018, ku jam qeni dëmtuar kundra Rubin Kazanit. Gjithmonë shumë futbolistëve i ndodh kjo, është një nga dëmtimet më të rënda që mund ta kaloj një futbolist. Por për mua ka qenë një situatë shumë e vështirë se nga që ishte dëmtimi më i madh që un kam kaluar në karrierën time dhe po me mbështetjen e njerëzve, të shokëve, të familjes e kam kaluar këtë gjë me shumë pozitivitet dhe e kam kaluar shumë thjeshtosh edhe me stërvitje gjithë kohën. Kjo do thotë që s'ka pasur asnjë moment kur Odi thotë që ndoshta duhet ta lë futbollin dhe nuk mundem të rikuperohem. Ka pasur momente mungeseve të vetë. Ditën e parë që ndodhi se unë ndjeva që ishte se futbollisti e kupton kur dëmtohet në dëgju ka lloj-lloj dëmtimi është ligament kolçat që edhe e kupton dhe nuk e kupton ndonjëherë. Unë e kuptova që ishte ajo dhe tash edhe momenti i parë kam qenë se aja ka bën një lloj kërcitje, kupton? Kam thënë mua se është ajo, kam thënë dhe e kam numëruar mos 6 muaj, kam numëruar kur gusht, shtator, tetor, nëntor, dhjetor, janar, ka qenë mendimi im i parë.
por programi edhe vajti ashtu si që unë e kisha menduar edhe çdo që me sukses. Në normalitet. Prej kohësh keni marrë një epitet Odise Raketa. Më thuaj pak si ka lindur ky epitet? Sigurisht lidhet me shpejtësinë tënde në fush. Po, kjo Raketa Roshi ka lindur në Köln. Kemi bërë një test shpejtësie ku unë vija për provë, siç u thash më përpara. Edhe ata kanë ngelur të mahnitur nga të dhënat e mia. Kemi bërë mos të gaboj 50 metra dhe 30 metra edhe aty ma kanë... Për sa sekonda? Nuk të kujtoj. Jo, më kujtoj, 30 metra, 3.72 mos të gaboj. Dhe në fakt është një ndër tiparet e tua që ne e shohim edhe evidentohet shumë thjesht edhe këtu me kombëtaren shqiptare, por gjithsesi një ndër gjërat për cilat Roshi përmendet shumë shpesh është fakti që dhuron shumë asis. Është një lojtar i cili nuk është as pak individualist, apo jo, por punon për sulmuesit. Duhet, po? Prandaj si më mu zatë rinë gjithë kohën, më më e mbajnë një me mua. I kërish, tani duhet më thuash një moment kur nuk ke dashur të japësh asis, ndoshta për shkak të një marrëdhënie me sulmues, jo, apo ke dashur kjo nuk do të kur, unë gjithë kohën e kam kënaqësi kur bëj punën time si që është golat ose asisit, edhe është një gjë shumë e mirë kur futesh në fush pjesën e dytë ose nga fillimi që asiston edhe sulmuesin sepse marrëdhënet, po unë me të gjithë shokët e do të thosha të kombëtarit si ka marrëdhënie shumë mirë edhe gjithmonë sa dalin pozicionin tim. Tas edhe në klub. Po edhe në klub kur unë e shoh që dikush është i lirë unë jap atij, nuk e shikoj është për shembull po marrim rast është Bekimi ose Sadik ose Cikalleshi, unë thjesht e jap aty bëj detyrën time dhe është kënaqësi kur sulmuesi e shënon. Një tjetër gjë që është diskutuar kohët e fundit edhe me ardhjen e Edi Rejas në ekipin kombëtar, Roshi është përmendur shpesh herë si xholi i ekipit, një lojtar i cili ndoshta ndonjëherë duhet ta nis nga stoli, sepse duhet në momente të vështira dhe për t'i dhënë edhe atë grintën e duhur skuadrës kur ka nevojë dhe kur është në vështirësi. Është ky një vlerësim për ty apo do të ishe më mirë të nisësh gjithmonë nga nuk besoj për çdo futboll për çdo futbollist fjala xhol besoj se do t'i pëlqej. Çdo futbollist ka dëshirë që të luajë nga minutat e para, por atë që e vendos trajneri, skemat janë të trajnerit, nganjëherë kur nuk i shkojmë asaj skeme, trajneri fut dikë tjetër. Unë thjesht jam një djalë profesionist, siç e dinë të gjithë, nuk bëj gabime ose të bëj dorëçi kur trajneri nuk më fut. Unë thjesht gjithmonë për ekipin kombëtar jap maksimumin, sa herë futem 2 minuta, 3 minuta, 10 minuta, 90 minuta, unë gjithmonë jap 100%. I pyetur se cili është lojtari që e acaron më tepër Rejan, ai ka përmendur emrin tënd dhe ka thënë që Odise Roshi është një lojtar shumë i talentuar, por krejt i papërqendruar. Tek na thuaj pa ku të rrim mendja ty, se vitje dhe mbush. Jo, nuk është, kam folur edhe me trajnerin, më thotë shpesh herë këtë. E kam dëgjuar që flet me fjalë shumë të mira për mua edhe unë gjithashtu për atë se trajneri është me një eksperiencë shumë të madhe, ka gjithë ato pankina në Itali. Por ka raste nga njerë kur unë jam thjesht nga njerë i mërzitur edhe bëj nga i mua vetë me dikët dhe duket sikur unë nuk e jam i përqendruar. Dhe e reflekton ndoshta edhe në fush. Megjithatë tani dua që ti kthesh pak reston trajnerit edhe të na thuash ti se cila gjëja që ta caron më shumë tek Reja. Dhe duhet ta ketë diçka edhe ai. Ka vetëm një gabim trajneri Reja. Është thjesht që mos ta kaloj vizën ku sepse arbitri i thot gjithmonë që futu brenda, ai gjithmonë rri jashtë atyja. Edhe kjo është ajo që mund të them trajnerit. Roshi, ti ke provuar arritjen më të madhe që kombëtarja ka në historinë në Shqipëri, pra është kualifikimi në Euro 2016. Megjithatë, tani jemi në disa momente të tjera, shumë lojtarë edhe janë tërhequr për shkak edhe të moshës, ka prurje të reja, duhet na thuash pak me këtë kontingjent aktual që ka kombëtarja. Si e shikon perspektivën e këtij ekipi? Kombëtarja dhe me ardhjet e reja, si që është Bare, Manaj, Kumbulla, Ozuni, do e thosha, edhe shumë të tjerë. Kemi një ekip shumë të mirë, po të shikosh si individ.
tani kemi edhe me trajnerin Reja, që ka firmosur të kontratën e re dhe uroj suksesin ratë parë. Spresojmë që të kualifikohemi në të ardhmen në botëror. Por tani të shikojmë ndeshjet e Marsit, që kemi dy ndeshje miqësore mos të gaboj. Nuk e di më kë e kemi. Por kombëtarin e shoh gjithmonë shumicën e njerëzve dëgjoj që 2016-ta që shkuat në European do jetë shumë e vështirë që të vini prapë më shumë, por besoj që do jetë një vajtje shumë e shpejtë në këto vitet e fundit që do vim përsëri në botërorë se ndonjë European. Nuk do zgjasi shumë, besoj. Patjetër edhe ne këtë urojmë. Megjithatë, meqense jemi tek lojtarët e rinj, këtë do të evidentoje ti si potencialin më të madh. Do shta edhe si lideri në sardmes në kombëtare nga të rinjt që janë pjesë. Do thosha nga lojtarët e rinj që ka bërë një paraqitje shumë të mirë në ekipin ku është edhe me kombëtaren. Kejdin, Baren, ka bërë një paraqitje shumë të mirë, është një djalë shumë i ri dhe me perspektivë shumë të mirë për të ardhmen e kombëtares. Edhe mos të gaboj Kumbulla, por nuk ka qenë i dëmtuar 2-3 herë në kombëtare dhe nuk ka dhënë atë 100% e tij, por në Seri A është paraqitur shumë mirë dhe flitet që është një talent shumë i mirë për të ardhmen. Atëherë, në grumbullim të kombëtare, unë kam gjuar që ti je lojtari më ngacmues. Tani do më thuash pak kujt janë ngre më shumë nervat Roshi aty? Nervat? Bekimi i pari, Sadiku i dyti, Cikalleshi, edhe Ozumi. Ndo një situatë që specifike? Edhe Grezdës. Po i kam shumë, edhe kaqës po. Kom një ke që mund të ndash të me ne. Janë shumë, së mund t'i mendoj. Më shumë bëjmë 2-3 gatë mëjmë një, kopton e këshu është gjithë kohën. Kur kemi kote lirë, po, është ping pong me ne, gjithë kohën. Po a i cili është më i qeri që nuk ka arritur asë një erë ta nervozosh pavarësisht gjithë tentativave? Me i qeti, me i urti, djeli me i mirë, po është ata marim këshu e është. E djenë me mushej? Me mushej. Është i qetë. Shtu duke gjithmonë. Nuk e gasmojmë. E gasmojmë, por nuk reagone, edhe nuk e gasmojmë për të ditën e. Njërë tani, jemi në pauzën, ku gjithë skuadrat europiane sigurisht bën gati edhe për mërkaton e janarit. Ti nuk e shumë që ke firmosur kontratën e re me Grozin, por duke qënë se ke bën një sezon të mirë, e ke njësur shumë mirë të sezon, duha të më thuash, a ka pasur ndërthyrje, telefonata nga klubet tjera? Ka pasur interesimin. Gjithkohon, menagerat kontaktoj përthuajset qëto javë, kjo ekip, kjo kështu, por për momentin jam në një pauzë pushimi, kur duhet të shijoj pushimet e mija, që kam një muaj, sepse kam një vit e ca që nuk kam bërë pushime, dhe pre mira të vit do t'japim dherën. Do me thënë, mendon largimin nga Grozni? Qofte dhe në janë? Në qofte se bjen një kontrat e mirë, edhe bjen d'akord, gjithmonë, por po, normalis, si gjdo lojtar do të mirën e vetë, por dherë tani në Grozni jam shumë i respektuar nga gjithësi nga presidenti, si trajneri, tifozët, lojtarët, janë gjdo gjë për mua është perfekte dhe kam pothuaj se 4 vjetë edhe ndihem shumë mirë, dhe ndihem si në shpinë time. Cili është kampionati ku të doje transferoje, ku është e vetën? Jo, që kam pasur qef gjithmonë që jemi rritur me atë frym, ka qenë gjithmonë Seri A. Të këtila skuadrë specifikisht? Po, unë jam tifoz i Milanit, tani të te Milanit. Me siguri do të ndihmoje shumë Milanit në këtë situatë vështirë. Mirë, së fundëmi, duke qënë se jemi edhe në këtë ndrim të viteve, dua që të më thuash dëshirën të ndë për 2020-ën, qëfar dëshironë Roshi në karjerë? 2020-ën? Pa. Tani dojtë ta mendoj këtë gjë. Thjesht të kem një vit shumë të sukseshëm me ekipin ku do jem, të shënoj sa më shumë golla, edhe ti e mirë me shëndet, unë edhe familje ime, edhe gjithë njerëzit që i dua. Mirë të falenderoj shumë. Ishim me Odise Roshi në këtë intervjis shumë interesante, ku ndau disa detaje që ndosha nuk i kishtë të thënë asë njëherë më parë në media. Roshi të falenderoj për këtë intervjis.
bashkë të takohemi sërish. Mirupafshim.